Unë jam 7 zanë presim fëmijën e parë edhe jam në shumë stres se nuk besoj se do jemi që të edukoj e rris fëmin tim ashtu si dua. Por përgjigja e burit tim ishte nëna do jetoj me ne nëse nuk e dëshirë mund të largohesh. Përshëndetje. Jam e martuar po nuk jam e lumtur, ndonjëherë nuk e dua edhe burin shkaku nënës së tij. Kam menduar shumë të kthehem te familja ime, por gjithmonë jam penduar duke shpresuar që gjithçka do rregullohet. Thell në shpirt burri im është njëri i mirë, i butë i dashur, po problemet që bën nena e tij na traumatizon të dy. Mandej mendoj që edhe burri im ka të njëjtin mendim me mua, pendimin se ndoshta jemi për njëri tjetrin. Unë nuk di si të sillem me vjerën time se gjithmonë ajo gjen arsye të flas keq për mua të burri im. Jetoj me burrin dhe vjehrën, burri im ka edhe një motër e cila bashkjeton me të dashurin e saj, ndërsa vjehri ka kohë që ka ndëruar jetë para se unë të martohem. Prej fillim kam pasur këto probleme, vjehra u sill ke keq me mua dhe më flet shumë fjalë të rënda, ndonjëherë mundohet edhe të ngrejë dorën në mua. Burri im nuk mund të them që nuk më mbron, por gjithmonë kur diskuton me mua më bën prapë fajtore, flet me familjen time si kur gjithë problemet i shkaktoj unë. Unë e kam lutur burrin tim të jetojmë vetëm vetë se nuk jetojmë në Kosovë kemi mundësi. Unë jam 7 zanë presim fëmijën e parë edhe jam në shumë stres se nuk besoj se do jemi që të edukoj e rris fëmin tim ashtu si dua, por përgjigja e burrit tim ishte nëna do jetoj me ne nëse nuk e dëshirë mund të largohesh. Unë kam vendosur të kthehem te prindit e mi, nuk mundem të jetoj me në këtë situatë. Mandej edhe burri im sillet ftoft me mua nuk mund të them që nuk më do por gjithë kjo situatë shumë fjalë është normale të ndikojnë në marrëdhënien tonë se ashtu ndihem edhe unë. Besoj që nuk ja vlen të jem bashkë me burrin tim përderisa ai nuk mendon për mua se si ndihem. Mandej unë e kuptoj që nën të dytë nuk kam më edhe nuk dua t'i bëj presion. Por çdo burr duhet të kujdeset për gruan sidomos kur nuk ka familjen afër. Unë e di që burri im e din se kush është fajtori, edhe kjo më ftof më shumë me të se më fajson gjithmonë mua.